Rikthehemi në studio një klip jashtëzakonisht shumë interesant, nuk e kisha ndjekur ndonjëherë me vëmendje, sot e bëra këtë gjë, kënga është bërë popullore jashtëzakonisht shumë nga rrjetet sociale, TikToku në krye ka qenë ai që i ka dhënë një dorë të jashtëzakonshme kësaj këngë, jo se nuk ka meritat e veta dhe vetë si këngë. Por meqense jemi tek meritat, shqiptarë të shumë në përbot pokorin sukses, le të themi që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kemi plot të tillë si përmarrës edhe gjithashtu edhe sportistë të cilët me performancat e tyre mbajnë lart emrin e tyre mbi të gjitha, por pse jo edhe flamurin tonë. Në këtë rast nuk do të flasim as për sport edhe as për art, por do të kthejmë syt nga politika, nga njerëzit që merren me politikë, që janë të angazhuar në politikëbërjen edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, madje në shtetin ose le të themi në qytetin e New Yorkut, që shtet më vete është në një farë forme. Dhe jemi duke diskutuar, do të shkojmë në një lidhje Skype me New Yorkun, me Emin Egriu, shqiptar i parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zyrtarisht kandidat për Kongres nga qarku i 26 i New Yorkut. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. E thash mirë, politikëbërës në shtetin e New Yorkut? Tamam, perfect. Mirëmëngjes dhe faleminderit që keni qëndruar zgjuar për të bërë dhe për të kryer këtë bisedë së bashku. Në radhë të parë urime dhe në radhë të dytë pyetja lind spontane, si ka mundësi që një shqiptar ka interes për të bërë politikë pikërisht në New York? First, I want to thank you for having me. And I'm really happy to spread the word to the Albanians across the nation of Albania and the rest of the world, I guess. I'm proud to be... Yes, ju ndërpres. Në bisedën do ta kryejmë në shqip apo në anglisht, si dëshironi? Po më mirë anglisht, se gjuhën shqipe e kompakt e flit keni në Amerikë. Jo, e flit keni shumë mirë. Mundohemi ta bëjmë në shqip sepse është me më kënaqësi besoj edhe për publikun. I korrigjoj me fjalë anglisht, nuk ka problem. Më fal se radhë njerë më mirë e kom pak anglishtën se e treguj vetveten pak më. Dukeni dhe dëgjojeni jashtëzakonisht shumë mirë. Nëse ma plotësoni këtë dëshirë, do të ishte kënaqësi edhe për mua dhe për publikun, besoj. Pastaj si të dëshironi. Të mundohemi me të dia, okay? Shumë faleminderit. Si lini dëshira për të marrë me politikë pikërisht në New York? Dëshira, you know, New York has a lot of problems very similar to back home. We have low-income people. We have jobs that are needed for a lot of the community here. And we have minorities that have been neglected, very similar to what's happening over there. So, një moment të shkurtër për të përkthyer pak nga çka tha, që ju praktikisht në New York keni gjithçka. Në cilin vit keni shkuar në New York? Në 1970. 1970, në 96-ën. 70. Po, 70. 70. Dhe që në momentet e para pa të dëshirë të angazhoheshit me politikë apo lindi, le të themi, gradualisht? Gradualisht. Baba im ka qenë politikan për lirinë e Shqipërisë edhe Kosovës e Tibra. Ai ka qenë aktivist i fort. And me, I decided to take that experience and the battle for equality of all mankind here in the United States. I'm very active with a lot of communities and a lot of non-profit organizations and, of course, the political arena that is here in New York. I'm in Buffalo, New York, near Niagara Falls, right near the border of Canada. So Ishit plot kënaqësi për të dhënë kontributin tuaj edhe në qytetin e New Yorkut. Këtë kontribut e keni në fokus tek shqiptarët, keni le të themi një sy të veçantë apo jeni të gjithëpërfshirë? Këtu ku jem unë s'ka shqiptar. Jemi një 30-40 familje shqiptar. Over here we have majority of Americans. We have a lot of diversity, a lot of immigrants here in Western New York. And the Albanians, they live in New York City. I'm about 7 hours away from New York City, more like 700 kilometers from New York City, at the other end
of New York. Që ju përfaqësoni për publikun, ju përfaqësoni një komunitet më të gjerë se vetëm shqiptar, 40 familje janë në zonën që ju përfaqësoni, po ka një komunitet goxha më të shtrirë. Po cili mund të jetë elementi shtesë që ju keni, ndoshta dhe falë prej ardhjes tuaj për të dhënë një kontribut në politikë bërje në New York? This seat for the Congress will also represent the Albanians across America because it's for Washington, D.C. It's not a local race. So we will all benefit if I become successful, which I believe I will. We have created a good name recognition here in Buffalo. I have been working a lot over the years, since '99, I should say, right after the war of Kosovo. My brother was over there. He fought in Kosovo as a volunteer. He served the Navy here in the United States. But I have a lot of interest in my community here in the United States. Once I pull this off, I will definitely be a voice for the Albanian communities, as I've been, as my parents have been. So I'm looking forward to make you proud of who I am and what I will do for the Albanians across the Balkans and here in the United States, of course. Kështu që ju ngrini zërin jo vetëm për Shqipërinë, por në një farë forme edhe për një pjesë të gjerë edhe të Ballkanit, dhe gjithashtu keni dëshirë që të bëni diçka më shumë, që të jeni në një stad edhe më të lartë? Oh, sigurisht, definitely. We have a lot of things that we need economically in the Balkans. I'd like to see about making sure that our visas are more accepted and are much easier to come here. I will do my part to get not only Albania, Kosovo, and even Macedonia in the EU and whatever other necessary steps we have to take to make it easier for us to travel back and forth. I think by having such an open system, maybe our children would not leave completely over there. Kështu që ju të përkthejmë pak nga çfarë thatë, keni dëshirë që të jepni kontributin tuaj për t'i dhënë mundësinë që të dhe lirisë së lëvizjes gjithashtu të këtyre shteteve që thamë më sipër. A rin ky rol që ju po synoni që ju keni në këto momente të jetë influent edhe në këtë drejtim? It's very possible. As a congressman, you have the ability to persuade others, and it's just a very powerful position where we have national and international opportunities to make changes, not only in the Balkans. We make decisions all over the world, and we are the lawmakers of those decisions. We are the lawmakers of the funds that go local and international. So hopefully është një rol I rëndësishëm, është një rol me fuqi, është një rol që të jep mundësinë të kesh kontakte, takime dhe gjithashtu vendimmarrje. Por në një moment të caktuar roli juaj sikur u vu në dyshim, pati një gjykate e cila vendosi për rolin tuaj, apo jo, për kandidimin tuaj. Me vota është kjo. Kjo rolla jem të qetë si me qenë Elbete Elliot Engel, si ka qenë në Kongres 30 vjet, ai kishte forcë të madhe, punonte në International Board, and it's just a very influential seat where you have the ability to work with others, and hopefully I will be able to make some changes, and I'll come over there too, of course, visit. I was just there last year. For the first time in my life, I stepped into Albania, and I actually shed a tear when I walked into the border. I was because I was born in Dibra, in Macedonia, but I just wanted to touch that land, and I was very surprised of the infrastructure and the progress Albania has at this moment, and I see it growing and growing, and I'm very proud to see what you are doing to my motherland. Ju jeni jashtëzakonisht shumë krenar për prejardhjen tuaj, na treguat që jeni edhe nga Dibra, gjithashtu unë e kisha pyetjen më shumë në lidhje me mundësinë ose me konceptin që
dikush ju ka sulmuar dhe më pas ka qenë një juri e cila ju ka dhënë të drejtë juve, apo jo? Të paktën kështu kemi lexuar online. Tamam se kuptova fjalimin. Në një moment caktuar, posti juaj është vënë në rrezik, kandidimi juaj është vënë në rrezik, apo jo? Po, ishim në përgjigje. Po nuk është kollaj të ish në zgjedhje në Kongresin këtu. This person that I'm running against, he's been there 17 years, so he has his influence over the years here locally and politically, especially in the Democratic inner circle. Nuk është e thjesht të jesh dhe të merresh me politikë pikërisht në New York, duke qenë se është me sa duket si në Shqipëri, ka influenca, ka takime, ka lobime, ka njerëz të cilët mbështesin një grupazh apo një grupazh tjetër. Yes, a lot of influence and the court systems. This time they have knocked me off before. This is not my first time running, but we were very prepared legally and with staff, and I've learned the system over the years. And when I started to run like 7-8 months ago, I was well prepared for the challenges, for the courts, and we gave them no choice this time. We were very organized, and we were in court trial, as they say, for 3 weeks. And it's one of the longest political cases in the history of Western New York when it comes to getting on the ballot. And with God's will and God's help, I'm thankful that we won, and we're on the ballot, and we have 5 weeks to get to win the primary. They are very scared of me, my popularity, and my communication with our communities here at large. I am very well recognized. I have been at this since '99. I've worked with all kinds of organizations, nonprofit organizations, team building, job training. I've established a couple of nonprofits myself with some others that are very, very... Keni praktikuar, jeni angazhuar, e keni pas në fokus këtë çfarë po bënit. Kush kanë qenë mbështetësit kryesor? Kush janë ata me të cilët këshilloheni? Mbështetje, për mbështetje folish? Po, për mbështetje. Unë në fakt doja të dilja tek familja nëse... My endorsements mainly come from, believe it or not, the churches, the mosques, some very influential activists over the years. A few months ago, I don't know if you know who Malcolm X is, or was, I should say. Malcolm X was one of the African Americans who fought for equal rights here in the United States with some of the most influential activists in the United States. His daughter came to share her support when we did the campaign kickoff, the announcement. I have a lot of local, very influential activists, and William Walker. Padyshim që ju keni mbështetje nga njerëz të rëndësishëm, padyshim që ju këshilloheni dhe keni komunitetin tuaj i cili ju mbështet. Unë e kisha më shumë pyetje në lidhje me familjen. Zakonisht meshkujt e suksesshëm në familje mblidhen dhe tregojnë arritjet e tyre. Oh, familia, my family is very proud of my progress, and I have, some people probably know my uncle, Professor Ibrahim Egriu, who has been an activist over the years. My father was a very big activist. Most of the Albanian communities in New York also have endorsed me, but they're at a distance. I don't have them here. They can't vote for me, but they could help. You know, this is a very expensive campaign, and up to now I've used my own personal resources, and the locals here have been giving me donations. And because we went into the courts, I stopped asking for... Fushatat kushtojnë shumë, kushtojnë në kohë, kushtojnë në të ardhura, ju po e mbështesni veten tuaj me financat tuaja personale, por gjithashtu edhe me donacione, në këtë rast nga ana e të jashtëm, njerëz të jashtëm të cilët të mbështesin fushatën tuaj. Ma shumë më kanë ndihmuar këto, të them drejt, the local people have helped me, the Americans, the people, businessmen, the local businessmen that I know. I've been here since 1983. Shqiptarët hedhin më shumë lek në dasëm se sa në mbështetjen e një politikani të tyre me vend të rëndësishëm. You said the right thing, you know, but it's okay.
that's okay. You know, we should always, I supported everybody that ran in New York City. You had Marco Kepi, I went and I helped him. Mark Jonai, I went and I helped him. There's another young man, I can't pick, he's also running in Bronx, he's running for Congress. Keni ndihmuar për aq sa keni pat mundësi dhe shqiptarë të tjerë të cilët we should support each other. We should make history. We are very well organized people. We are very aggressive. We care for everybody. We make history wherever we go. So we should always endorse each other, no matter whether they're Republicans or Democrats. I'm a Democrat, but we should hold our hands and do our best to make sure that we grow. Jeni demokrat gjithë përfshirës, pra jeni demokrat edhe kur vjen puna për politikën shqiptare, apo në kontrast me atë çka jeni aty, keni një sy tjetër? Çka jemi këtu në Amerikë, demokrat çka jemi në këtu në Amerikë. Ju atje demokracia e ju besoj se është më shumë i lidhur si partia e republikanëve këtu. Pra është pak ndryshe. Është pak ndryshe, po. E ndiqni politikën shqiptare, keni interes? Kom interes, I have different kind of interests because I know to play politics over there it's not easy. But I do want to come over there and work with all the different groups. I don't want to pick a party. I think that's the mistake we're making. We don't have good dialogue with each other back home. We're kind of having the same problem here in the United States between the Democrats and the Republicans. If you go back 10, 12 years ago, Democrats and Republicans were able to work together, dialogue together to progress America. Pra të merresh me politikë nuk është e thjeshtë sigurisht në Shqipëri, po edhe në Amerikë, ndryshe është padyshim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. You have to, back home, not only in Albania and Kosovo, we're having the same problems, and the Albanians in Macedonia. We have too many parties. We have too much segregation. It's hard for them to work together. And the domination of one party over the other is not a democratic process. Democratic process is when we sit down like at a sofa, so you thought me never, and have a dinner and a meal together and have dialogue what's going to be good for all of us. Dialogu është arritja më e madhe, kështu që të kesh mundësi të ulesh, të diskutosh, të flasësh, të ngresh një dialog konstruktiv. Well, that's my PowerPoints. I have the ability not only to have good dialogue with all kinds of people, I have the ability to bring communications and peace among each other. I'm known as a peacemaker. I'm known as Fjalët tuaja janë shumë të bukura, padyshim që paqja është gjëja më e rëndësishme, po shteti në të cilin ju jeni prezent edhe me politikën tuaj është i shtet që në këto kohët e fundit edhe shumë pro paqes nuk është. Doni të na jepni ose keni dëshirë të një mendim në lidhje me çka po ndodh me politikat e Amerikës këtu në Europë, ose le të themi Ukrainë, Rusi, pozicionimi i saj? Okay, I can give you some points. Example in Ukraine has brought both of the parties a little bit together to show a little support because United States, American citizens and all that, even our representatives are tired of these dictators. Example, like back in the days we had Milosevic, now we have Putin and some others. That's what America has been trying to do, is take away those dictatorships. And I feel sorry, and I'd like to see if we can do more for Ukraine. I know they weren't there for us in Kosovo, but it's okay. The people are the innocent people, is those that we have to worry about. That particular issue has brought the Republicans and Democrats together somewhat. But the thing about my support here in Western New York, even though I'm a Democrat, I have a lot of Republicans and conservatives and progressives, left-wing, supporting me because I consider myself a people's Democrat. Praktikisht jeni për dialogun, jeni për paqen, me sa po kuptoj. Jeni për të gjetur një rrugë të mesme dhe për të gjetur arsyetimin edhe pse mund të jeni pro apo kundra, për gjetur, le të themi, dialogun në çdo diskutim. Ishte një kënaqësi që diskutuam së bashku, ne urojmë që arritjet tuaja politike të shkojnë gjithmonë më shumë dhe të na premtoni që bisedën tjetër
ta realizojmë në Shqip 100%? Ta fjallën radhë shqitër të mundohem ta mbaj sa të Shqipen. Shumë faleminderit, ju urojmë një natë mirë ju dhe një mëngjes të mirë për gjithë ata që na kanë ndjekur në këto momente. Shpresoj që të kemi arritur deri diku të sjellim atë që zoti Emin na tregoi në lidhje me angazhimet e tij politike pikërisht në qytetin e New Yorkut. Dhe një herë faleminderit dhe mirupafshim. Inshallah në 5 javë vija atje të vizitoj si një kongresmen. Sa bukur do të ishte, sa bukur do të ishte. Faleminderit dhe urime. Urime, faleminderit.